donde? Dar donde? Oi, dar donde? Chama a locação e não dar donde? Oi, locação e chama! Oi, dar donde? Chama a mãe locação! Că pe pischeții alea le ambulionțes. Să-și mă fie smut, atât de la... Cuș smut, cur mă mie simt că... O, bet... Făl... At calșu la minoti, e? Se, ce-a pătut? Ce-o e cruci, ce-a tu pas ca bon? A, cruci? Jo, vene ca le une se cum me qita cruci, ca p'ka ndir. Ja, la me qita cruci, m'ka me që cum rupa kë stylingin e kë stylingin. Këtë më nërove, këtë styling e bet. Allaj, që atë të bishetëria bërdi që më shkuj kum ka pryte, isha mi lymin gjy. Te bijuteria bërdi që kum kap t'lap, in gjitha në kryt që e për bukur për dëk. Ja, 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 si une. Allah i lebet. Fëll. A nive? Ja, ty be niva sen. Qysh më s'ke ni? Ja, s'kum nip se që ka ndodh. Hypa? Kush më hypi, ku hypa? O, kum hyp më ati ti be. A ti e hypa? Po ti be. Po ti e hypi, e shdripi, e hypi, e qua, e unë, e hypi. A hu hu. A bet. Përsi jo po albini kriministën ka hyp. Kush bëjt ka hyp, a jemi nërmajt për ka hyp. Ku ka hyp? Ku ka hyp në qeveri, a bet. Kush të hyp në qeveri, ku, qysh? Në ka bo zërtare më start mërzi. A një bet, dardonja zërtare. A ha hyp e ta. Ka zërtare më ti. Më ka bo zërtare e shtrinjërjes. Sa të shtrinja? Zërtare e shtrinjërjes të e shavën tel. U mi marrë shkida, të që ka shkat e që me për zërtare. Për me kompetenca ekzekutive i raportejve që alpin kurti. A, pra, rrit i rrit. Oj, da daune, andi dhe më qaj ka ndodh ramushit. U ku për mu e qaj ka ndodh ramushit? Ko, ku vish ramushit i dhëll, kjes, qilënja po për hajrë kriminis Shrëllokën Albinit live. Për nështë as ka mujt me kohë live se ka posë allergjin dhe Albinit. Jo mërë për qilojnë Amerike, veç Ramushit i banë vatër. Për njeva se dhe për Amerike kështë thirë në Viberja kështë uru. Për në Viber për live qiloj. Veç Ramushit për i ba vakikje, veç Ramushit. E qka i pas ka bo vaki Ramushit se më tra në edhe i bet. Po qysh më qaj ka bo vaki, veç Ramushit i ba vaki me shku në Amerikë si kryeministër e mu kësi si burë anite. Ani si pas ka ro keq. Jo da i keqi dhe ka pos këto, po qfar keqi. A mahime më i bet. Ani dhe. Ja ti be dardoni ti shka kove të fundit zara dhe flektereja. Hitë mani, hitë mani, njota. A maj dhe beta njëve, shkam ka bo vaki? Shka t'ka bo vaki, mëj? O, betë, unë jam nëna edhe që i kam i gjës t'vakive. Ku, ku, e shkam ka bo vaki e t'arë t'arë? O, betë, shkam ka bo vaki, mu, o, betë, mos i bo kërkuna. Ku, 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 o, betë, shkam ka bo vaki. Po, që t'ka bo vaki, kallë të mos e pëtra njëve. E qëm ka bo ti vaki e betë? Jo, më ku që për ty që të po vakit të një punin nga të për për tjetë të vetë me merë nga të zemre ty. E që të po vakit ti? E që kam ka po mu vakit e vetë? Ku ku e që të ka po vakit e të tonë? E që të po një vakit ti e vetë? Jo, më për ty e ka. E pëse për mu e që të ka po vakit e vetë? O të dërdo me që më ka po vakit mu? Nuk e ti i për vetë? Ku ku? Po të asë më ka po vakit mu aty? Je kone ka po vakit? Qak, apo që cëri? A bet që cëri? Hajde! Hajde, nëmrojmë dhe në vetë, nja! Dë! Tre! Katër! Pes! Që është? Shtot! Tit! Non! Dhet! Këzuar! A bo, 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 bet! A që cëri? A bet! Ku, ku, qak, tani dërë, bëj! E që t'ka po vaki, a bet? Po mu, jo për ti, që t'ka po vaki? E mërë bet, që m'ka po vaki? Ku, ku, qka? E që va burë ndje me blje makarona? Ani? Mashkeli kërri, a bet? Ku? Ku që më kalëzëve, dardone që më kalëzëve! E që ka të me bo tash? Pa shazote, mërbet zdi që a me bo, vish beshti do pasun. U, dreqit, hangë se më tre një me unë. Me mesh. Kuku, dardone, a diqka... A ti qka i ka, qka boni? Qish? Qka boni Albini, ma janite? Ja zdi s'kum një sen, edhe unë me flek të reja sen s'kum një. Jo, a? Jo ti, bet, qka boni? Albin Kuti, ja uli vetit, kërk. Qish, bet? Ja uli vetit. Kune i qyqe? Rëgën dhe ja uli vetit edhe kej qeveris. Bet, unë e pi empirizmit, pe tham. Pi kuna? Pi prevojes, bet, pe tham. Me tullu me nuk o kur gjon, bet, pa po stret. Pa ti, bet. Bet.
Dardone. Se paska faks. Tam anive. Jo Dardone thiva se pe hopi. Anive burrin, anive burrin tem. Qysh me meni burrin tanut, lafshin me lafshin. Pse meni me burrin tanë ni burrin tem unë? Qyçe. O qyçe, po tam këto anive për burrin tem. Jo skum di për burrin tan, pse meni me burrin. A di çan faj qyçe? Çka di me çat ka thatu në hapë. Ja, ma ka dole, te le ratu, te për grill, te mor me të mirë tash. Alla ide, ku po shkoj për San Valentin? Po. A di çan tha? Qa të tha mëj? Tha dhe i herë më mpy, tha, ti në spital e unë e kësë vetë në burg. Bëllë mirë, ta për të bëllë mirë. U, kështë e po më delë këra. U, dardonë, që më të ndëllë, djenë aftë bërë. Jes di betë se unë jëmë kohë me kërë për mas të jesë anë s'këm një. Po di betë. Katastrofë, gjithë mënë e kanë tullësu me ullëtu me aftë bërë se krejtë të të mi pofë. Qysh mi pofë, e qyë që e gru e marë të unë e mi pofë në autobus. Po e dardone, aj shëferi kërkëshnicës unë e fë pofë një, aj kërkëshnicës pofë një, kërkëshnicës që mbrehen njënit, pofë mbrehen, pofë, pofë mbrehen, pofë mbrehen. Marova, po më një pofë tonë. O, vetë si eron shëfer të mirë ti. Ese ishe hipe dhe ishe shdrypë. Dardone, ka betë. Qës, për shkaj? Ku për shkaj në betë? Për shkaj mas për bimë në e shofert mirë. Për betë! Për betë! Për e gjoma një kondukter se kam ma qëllë dirë në mëromë. Me qatë fëtirë! Për shkaj, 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 për shkaj,